lang for the Putenans, so yung Lindita Mataliay. Të dashur demokrat, vlezër e motra, trinë dhe treja. Në këtë ditë të themelimit të Partisë Demokratike e Dega Mirëdit, gjerasin të urojnë nga zemra, gëzuar festën Partia Demokratike Dega Mirëdit. Respekt dhe mirënjohje pa fund për ata burra e gra të cilët gëzuan dhe sakrifikuan në ditë të vështira për themeluar Degën Mirëdit. Pashtu, respekt dhe mirënjohje pa fund për ju demokrat, për ju që jeni këtu sot dhe gjitha ata që nuk ndodhën këtu sot, që në 32 vite kanë mbështetur pa kushte Partinë Demokratike. Ne kemi bërë betejë pa fund së bashku, dhe një ndër të fundit ishte në betejë e 25 prillit 2021, ku Mirëdita solli rezultat historik në zgjedhjet e fundit, edhe pse ishim në një fushë të minuar me rregulla të pabarabarta loje, ne fituam. Fituam në bashkinë Mirëdit, fituam në Kurbin, fituam në Lezhë. 17 janari është një ditë historike, jo vetëm për Mirëditën, por përkon po ashtu me 555 vjetorin e përjetësisë së heroit tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i cili është misionari përbashkues i shqiptarëve kudo në gjithë Shqipërinë. Misionar në luftën për liri, për dinjitet kombëtar dhe për sovranitet. Ndaj le ta unheq misionin përbashkues i tij për një tjetër beslidhje këtu në Mirëdit, në Kurbin dhe në Lezhë, dhe unë kam bindjen që burra dhe gratë e mëmçur të Mirëditës do dinë të bëhen bashkë dhe me 14 maj t'i dhurojnë fitoren e bashkisë Mirëdit të ullëhequr nga kryebashkiaku Albert Lyshi. Po ashtu, do bëhet bashkë Kurbinin për t'i sjellë fitoren dhe për t'i sjellë rikthyer bashkinë Kurbin, qytetarëve të Kurbinit, me kryetarin e bashkisë zoti Behar Haxhia. Po ashtu një tjetër beslidhje siç i kanë dhënë dhe hije Lezhës, për të kthyer bashkinë Lezhë, qytetarëve të Lezhës, nderin dhe dinjitetin banorëve të Lezhës me kryebashkiakun e arshëm zotin Pashgjoni. Edhe një herë, dashur demokrat, gëzuar 32 vjetorin e Partisë Demokratike Mirëdit, fitore dhe suksese.